Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Llumi i kafes do t'ju shpëtoj jetën, përdoreni në këtë mënyrë dhe do befasojeni. Kafeja është një burim i shkëlqyer ushqyesish dhe antioksidantësh të cilët i bëjnë mirë jo vetëm lëkurës, por edhe flokëve. Kafeja mund të përdoret si eksfoliant për kurimin e akneve, përmirësimin e gjakut dhe rikthimin në nivele normale të pH-it. Në këtë video ju do të mësoni më shumë për përfitimet dhe mënyrat e përdorimit të kafes për lëkurën, skalpin dhe flokët. Heqja e qelizave të vdekura. Kafeja e bluar mundet që të përdoret me efikasitet për heqjen e qelizave të vdekura. Një studim shpjegoi se substancat përbërëse të kafes rrisin nivelet e kolagjenit dhe pengojnë plakjen e parakohshme të qelizave. Për përgatitjen e eksfoliantit të kafes, ju mundet të përzieni një çerek filxhani çaj me kafe, çerek filxhani me sheqer kafë dhe pak lëng limoni. Sasia e këtij të fundit është në varësi të trashësisë së eksfoliantit dhe gjithashtu eksfoliantin mundet që ta përdorni të paktën një herë në javë pas larjes së trupit. Atë ju mundet që ta përdorni një herë në javë pas larjes së trupit. Atë ju mundet gjithashtu që ta mbani për disa minuta dhe më pas ta lani. Kafeja kundër syve të fryrë. Kafeina stimulon qarkullimin e gjakut dhe gjithashtu zgjeron enët e gjakut. Një gjë e tillë gjithashtu ndihmon edhe në ngushtimin e poreve të lëkurës dhe njëkohësisht ul edhe stasinë e lëngjeve të akumuluara në pjesën poshtë syve. Ju mund të përdorni kafe të bluar ose lëngun e saj për të fërkuar lehtë pjesën poshtë syve. Kafeja gjithashtu lufton celulitin. Kundër celulitit ju mundet që të përdorni kafe pluhur ose të përzieni me pak ujë për të fërkuar zonat më problematike. Në këtë mënyrë ju do të përmirësoni qarkullimin e gjakut dhe gjithashtu do të ndiheni më mirë pasi lëkura juaj do të jetë e lëmuar. Kundër akneve, fërkimi i lëkurës me kafe ndihmon në pastrimin e saj nga qelizat e vdekura dhe gjithashtu ajo zhbllokon poret. Acidi klorogjenik tek kafeja zbut inflamacionin dhe e mbron lëkurën tuaj nga disa lloje bakteresh. Megjithatë, ne ju sugjerojmë që ju të konsultoheni me dermatologun përpara përdorimit. Banjë për këmbët. Kafeja gjithashtu mundet të përdoret edhe për pastrimin e këmbëve, zbutjen dhe qetësimin e tyre. Kafen pluhur dhe llumin e saj mund ta hidhni në ujë të ngrohtë ose në një legen dhe t'i mbani këmbët në të për disa minuta. Me llumin e kafes mund të fërkoni këmbët tuaja dhe kështu ju do të eliminoni të gjitha qelizat e vdekura në lëkurë. Shëndeti i flokëve. Skalpi dhe flokët kanë natyrë acidike. Aciditeti i ndodhur në këtë zonë të trupit matet njësoj si pH-i. Nëse pH-i i flokut është nën 7.0, atëherë ai konsiderohet acidik. pH-i i fibrave të flokut është 3.67, ndërsa ai i skalpit arrin në 5.5. Përdorimi i produkteve me një vlerë më të lartë pH-i se ai i flokëve mundet që të shkaktojë dëmtimin e tyre. pH-i i kafes arrin në 5.11, ndaj aplikimi i saj në pjesën e skalpit rikthen ekuilibrat e pH-it në këtë zonë. Ngjyrosi të flokëve. Zjini disa filxhan kafe dhe lëreni që të ftohen në temperaturë ambienti. Më pas, hidheni kafen në një enë tjetër. Qëndroni përkulur mbi lavaman dhe lagini flokët tuaj në mënyrë të njëtrajtshme me kafen që keni lënë në legen. Më pas, kapeni flokët dhe sipër tyre vendosni kapuçin plastik të dushit. Maskën e kafes mund ta mbani për 30 minuta deri në 3 orë.
Më pas, shpëlajni flokët dhe kështu ju do të vëreni se ngjyra e flokëve tuaj do të jetë më e errët. Llumi i kafes ka efekte magjike në lëkurë, me shumë mundësi njësoj si që bëni çdo ditë pasi ju keni pirë kafe, mbetjet e kësaj të fundit ju i hidhni në koshin e mbeturinave. Ndonse shumë prej jush mund ta dinë që mbetjet e kafes ekspres mund të hidhen tek dheu i luleve, ajo që ju nuk dini është se edhe lëkura apo trupi juaj mundet që të përfitoj shumë nga llumi i kafes, në qoftë se ju e përfshini atë në rutinën tuaj të bukurisë. Këtu ju do të mësoni të gjitha përdorimet e mbetjeve të kafes për bukurinë. Sipas ekspertëve, ajo ndriçon lëkurën. Kafeja është provuar se është një ilaç për lëkurën e dëmtuar. Juve për këtë mask do t'ju duhet mbetje kafeje pa ujë dhe krip. Aplikojeni këtë pastë që përftuat në lëkurën tuaj për të ndihmuar në heqjen e lëkurës së vdekur, pastrimin e poreve dhe zbutjen e vijave të rrudhave. Gjithashtu, ne këtu do t'ju tregojmë se kjo mask mundet të trajtoj edhe celulitin. Kafeina në kafe ndihmon qarkullimin e gjakut dhe gjithashtu eliminon edhe ujin e tepërt nga lëkura. Për të përgatitur këtë mask, ne ju propozojmë që të përzieni gjysmë filxhani mbetje kafeje, një lugë gjelle, 15 ml verë dhe disa pika ekstrakt xhenxhefili dhe ekstraktin e algave të detit e cila është opsionale. Ajo që ju duhet të bëni është thjesht të fërkoni lëkurën me këtë mask, përmirëson tonalitetin e ngjyrës së flokëve. Thjesht përzieni kafe dhe ujë për të formuar një pastë. Aplikojeni drejt për së drejti në flokë të sapolar me shampo dhe flokët e lyer me ngjyrë të errët do të shkëlqejnë sikur më parë. Trajton qeskat nën sy. Vendosni nën sy me ndihmën e një nape të pastër mbetjet e kafes dhe mbajini për pak minuta. Përsëriteni këtë veprim çdo ditë dhe lëkurës tuaj do të shikoni që do të rikthehet gjallëria. Hidratimi i lëkurës. Shumë njerëz që kanë lëkurën të thatë sado krem hidratues të përdorin. Për të patur lëkurë të butë si të një baby, lyeni trupin me këtë mask. Juve do t'ju duhet një filxhan 240 ml vaj kokosi, një filxhan kafeje lum kafeje dhe një lugë çaj ekstrakt vanilje. Gjithashtu mund ta përdorni llumin e kafes edhe për plehrimin e kopshtit tuaj. Llumi i kafes përmban disa nga mineralet kryesore që nevojiten për rrritjen e bimëve. Nëse nuk dini si ta përdorni, mjafton vetëm ta spërkatni mbi plehun e llumit të kafes. Largoni insektet. Ne ju këshillojmë që të spërkatni oborrin tuaj me këtë përbërje ose të lini disa enë të mbushura me llumin e kafes në dritare. Nëse doni të mbani larg edhe kërmint nga bimët tuaj, ne ju sugjerojmë të spërkasni kërcellin e tyre me llumin e kafes. Gjithashtu arrin të neutralizojë aromat të ndryshme duke ju mundësuar që të mos ju mpihen shqisat e nuhatjes. Llumi i kafes e neutralizon erën përmes nitrogjenit dhe gjithashtu ju mund të vendosni një gotë me llumin e kafes në frigoriferin tuaj për ta pastruar atë nga aromat e ushqimeve të ndryshme. Gjithashtu mund të mbushni një çorape me llumin e kafes pasi e keni tharë atë dhe ta vendosni në këpucë, çantën e palestrës, dollap ku keni rrobat dhe në makinë. Madje mund të lani dhe duart pasi keni qoruar hudra apo qep apo peshk. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet të ndryshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit këshillohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit, nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju ka shkaktuar alergji, e mira është që të mos t'i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.